Jemi rikthyer në studio, ashtu sigur se kemi thënë, do të vazhdojmë edhe ditën e sotme, edhe këtë javë të flasim për tërmetin, ndoshta nga java tjetër shpresoj që të kemi edhe tema të tjera të cilat mund të jenë pak më të bukura për të dalë pak nga kjo atmosfera që kemi folur gjithë këtyre dy javëve. Edhe normalisht e natyrshme pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit edhe për masave të mëdha që ai shkaktoi në vendin tonë. Me mua sot në studio është bashkuar nën kryetari e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kejdi Mehmetaj, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesë. Mirë, flasim pak për situatën post tërmet në kënd vështrimin tuaj, si është menaxhuar dhe është përballuar situata? Realisht, ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, duke qenë pranë dhimbjes familjeve të prekura drejt për drejt nga tërmeti, qoftë me familje të cilës kanë humbur njërës të ture të dashur, qoftë me ato që janë detyruar të largohen nga shpit, po qoftë edhe me çdo shqiptar që e kanë ndjerë edhe këto ditë t'i ka kaluar me një traumë, le themi, nuk kemi bërë shumë analiza, por ndoshta tani është moment për të filluar për të analizuar, sepse mbase pasojat e vërteta të tërmetit do të fillojmë që t'i ndjejmë tani, kur janë mira familje që janë të pastreja, pa shtëpi, që rrezikojnë që fëmijët e tyre të usmuren, që janë detyruar të largohen nga përditshmëria e tyre, nga punët, nga angazhimet e tyre, dhe për fat e cilëve nuk dihet se si do të shkojë. Gjatë gjithë këtyre ditëve ka pasur komente të shumta që nga mënyra se si u përballua tërmeti, nga fakti se emergjencat tona civile ishin të rësisht të papërgatitura, jo thjesht për të menaxhuar situatën, po edhe pa mjete, edhe pa përvojë, edhe pa trajnim, madje nga komunikimet që kemi pasur me trupat e shpëtimit, ekipet e shpëtimit që kanë ardhur nga vendet tona aleate apo nga fshinjët tanë, ka pasur edhe komente të tipit që një situatë të tillë të mos përballimit ose të mos përgatitjes nuk e kemi parë në asnjë vend tjetër, edhe pse mund të kenë shkuar në shumë vende për të punuar. Nga ana tjetër, është një vonesë e jashtëzakonshme për të bërë vlerësimet e shtëpive, për të vendosur përfundimisht kush banesa janë të banueshme, kush jo, ky nxitim i madh për të prishur godina pa u bërë së pari vlerësimi për të gjetur se cilët janë fajtorët e vërtet, nëse problemet janë konstruktive, janë të terrenit, janë leje të ndërtimit apo çdo gjë tjetër, dhe mbi të gjitha fakti se mira qytetarë vazhdojnë të jenë sot të lënë në mëshirë të fatit, dhe askush nuk shqetësohet për ta se çfarë hanë, se si jetojnë, a kanë ngrohje apo jo, dhe ne kemi vizituar mjaft të tillë, jo vetëm ata që jetojnë në përçadra, në përkamba apo afër shtëpive të tyre në përçadra, por edhe ato që janë të vendosura në përgodina si oferta, po themi, bujare të qytetarëve shqiptarë. Sot rrezikojnë që të ngelen në paushim, sepse edhe, po themi, edhe dëshamirësia mund të jetë shumë e madhe, por mundësitë e njerëzve mund të përballojnë një javë, por nuk mund të përballojnë 3 apo 4 muaj për të ushqyer qindra apo mijëra, po themi, banor të tjerë. Dhe mbi gjitha, ajo që ne kemi vlerësuar si më problematike është se kjo situatë ka qenë fakt një situatë e paralajmëruar, ishte paralajmëruar nga presidenti, por në të njëjtën kohë u paralajmërua nga tërmeti i shtatorit, tërmet shumë i fort edhe ai, tërmet që duhet të na vinte në gjendje alarmi, dhe një tërmet që duhet të na përgatiste për të marrë masat për të bërë vlerësimet, për të nxjerr banorët nga godinat e rrezikuara, një tërmet që nëse do të ishte vlerësuar ashtu siç duhet nga qeveria, sot do të kishte shpëtuar jetë njerëzish. Kujtojmë këtu që banorët e Thumanës apo banorët në disa zonat e tjera durse që kanë humbur jetën, sot do të ishin mirë e bukur nëse do të ishin nxjerrë në kohë nga shtëpitë e tyre të praktikuara. Njëta gjë është me shkollat, e njëta gjë është me përgatitjen me bazë materiale. A e dini që kërkesat që ne kemi bërë NATO si shtet është për batanie, për çadra, për ushqime, për jastëk, pra shteti jon nuk është në gjendje të ketë rezerva për raste emergjencash, dhe Shqipëria është një vend që kalon her pas here nëpërmjet fatkeqësisht ndryshme natyrore, përmbytje të tërmeti, dhe tërmetet zjarret po ashtu, dhe tërmetet vërtet ne kaluam këtë që ishte shumë i vështirë dhe i tmeshëm, po për shumë para një viti kishim tërmetin në Korçë, që po ashtu la qindra banorë jashtë shtëpive tyre. Pra Shqipëria është një
është një vend që her pas here preket është një vend seismik dhe ne nuk kemi as jashtëk apo batanie për të mbajtur klasa politike gjithë kësaj periudhe edhe në këtë situatë tregoj që larg ndasit politike të gjithë shqiptarët le të themi u bën bashkë edhe për të përballuar situatën dhe për të qenë sa më shumë solidar dhe për të ndihmuar njëri tjetrin. Kaloi pjesa më e vështirë ku ishte të betejë më e madhe për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish të cilët ishin në rënoja dhe tashmë është edhe sfida më e madhe sepse ashtu sigurisht e thatë ju pak më parë edhe hotelet të cilat i kanë akomoduar të gjithçka ka një lloj durimi dhe secili duhet të kthehet në rutinën e tij në jetën e tij. Lideri i mazhurancës Edi Rama ka bërë thirrje her pas here, ka kërkuar opozitës, i ka kërkuar Lulzim Bashës të bëhen së bashku, të ulen së bashku edhe të gjejnë një mekanizëm për të menaxhuar, për të qenë bashkë për ta përballuar këtë situatë. Mendon opozita se është momenti për të bërë bashkë, për të bashkuar, për ta përballuar qoftë me ide, qoftë me një strategji, qoftë me burimet që ka, me mundësitë që ka. Unë mendoj që deri më tani opozita ka bërë detyrën e saj dhe ka mbajtur një sjellje rigoroze në kuptimin e tejkalimit të ndasive. Po edhe le të themi kritikat që kanë qenë shumë e vënd i kanë mbajtur nën vëmendjen e publikut, pra nuk e ka rritur tensionin e qytetarëve apo terrorin apo frikën e qytetarëve sepse shumë fakte të cilat ne i dim nga të qenurit në terren apo nga të qenurit të njohur me mungesat që shteti jonian ka nëse do t'i bënim publike apo do të fillonim të artikulonim që ditë e para të tërmetit do të rrisim akoma dhe më tej nervozizmin tek qytetarët. Pjesa tjetër ajo që bën Edi Rama, fatkeqësisht që nuk hoqi dorë edhe në këtë situatë të tmerrshme përgjegjës kryesor për cilën është edhe ai vetë edhe personalisht bashkë me disa prej ministrave të tij, e përdori, vazhdoi me këto skenat e tij të PR-it, shfaqe nga 2-3 orë un jam ndier në disa momente shumë keq edhe jam ndjerë dëshpëruar kur shikoja kryeministrin në vendin tim në 3-4 ditët e para të tërmetit kur ende flitej për viktima, kur ende qytetarët ishin në rrugë, kur ishin fëmijë në shi, në të ftohtë, pa ngroje, pa mbulesa, pa asgjë, që të gjente kohë për 2 orë gjysëm me regji, me drejtim, si të ishte nëpër studio televizive të fliste, të bënte skena, është e paimagjinueshme niveli i papërgjegjshmërisë së këtij njeriu. Dhe kjo papërgjegjshmëri reflektohet edhe tek këto kërkesa absurde që bën për të kërkuar dialog politik, tryezat përbashkëta në këto momente, çfarë mund të ofrojë opozita që nuk e ka ofruar deri tani. Ne nuk kemi nuk drejtojmë institucione. Ne padyshim që ekspertët tan kanë qenë në terren si detyrë e tyre qytetare në rast parë, pa që nevoja të kërkojë askush që të jenë aty. Si ndjenja e tyre përgjegjshmërisë kundrejt njerëzve që i kanë votuar, besuar si përfaqësues politik, po edhe kundrejt profesionit tyre të qendrit të përgjegjshëm pra. Dhe të gjithë idetë tona mbi mënyrën se si duhet menaxhuar kjo krizë, padyshim ne kemi bërë prezant dhe përpara se kryeministri ta përdor situatën për të bërë këto show politik apo nuk e di se si gjen kohë për të shpërndarë këto videot me momente kur njerëzit janë shumë të lodhur edhe të ngarkuar të tallet me njerëzit, nuk e di, i keni parë, besoj këtu thot lyej murin me bojë ndërkohë që ka banorë që shtëpitë janë shumë bërë tërësisht dhe janë rrugëve, diku tjetër shkon merret me një zotëri të shqetësuar për familjen e tij që nuk e ka duke bërë shaka me të, duke e kthyer në objekt humori për rrjetet sociale dhe askush nuk merret me po themi seriozisht. Për shkakun do t'ju jap një rast, ne kemi thënë edhe disa herë tjera, po është shumë domethënës dhe prandaj e përmendim në një godinë tek Unazare, pronari të cilit shumë bujarë dhe zemërmirë, zoti Flamur, një godinë e destinuar për të qenë një konvikt, e ka vënë në dispozicion të banorëve të cilëve u është prishur shtëpia, janë pa shtëpi, janë të strehuar aty deri para 2 ditësh.
në kanë qenë rreth 120 vetë, mund të jenë më shumë sepse prisnin dhe familje të tjera, nga të cilët më shumë se 30 janë fëmijë. Ka shkojnë qytetarë të ndryshëm atje që shërbejnë, që i ndihmojnë, që çojnë her pas here ushqime, batanie, po ato njerëz kanë nevojë për kujdesin e shtetit, kanë një çati në kokë, kanë kushte shumë të mira, kanë dhoma si të qenë hoteli. Ato mund të rrinë aty sepse zotëria në fjalë mund të ketë dashamirësinë ti mbaj ata për shumë kohë, po kush ushqen ata njerëz? Kush kujdeset për shëndetin e atyre njerëzve? E dini që tuan një ekip mjekësor aty dhe i larguan për 4 apo 5 orë vetëm se ky objekt ishte ke UNAZ-a e re dhe aty ka protesta në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kjo gjë nuk ndodh vetëm aty, se prandaj ajo është simbolike, kjo ndodh gjithandej. Merren me 5 qendra, po ndërkohë lën të tjera, kujtojnë se zgjidhja e njerëzve janë çadrat, kur i ftohti vetëm sa po vjen e poshtohet qirat, po vjen e poshtohen. Pra situata ata vazhdon të jetë kaotike. Kamera shtëpi të cilat duhet të ndërtohen dhe ka një fond i cili është një fond emergjence, kanë ndihma të cilët na kanë ardhur nga partnerët tanë, po edhe nga shqiptarët të cilët kanë kontribuar në forma të ndryshme, por ajo që është shtetror, le të themi, është portali Albania, mund të ishte bashkë opozita së bashku me qeverinë në këtë moment për të gjetur një strategji se si do të vijohet më pas për ndërtimin e shtëpive apo gjetjen e një mekanizmi tjetër se çfarë do të bëhet me këta njerëz të cilët janë jashtë, janë në qiell të hapur. Por dhe për të qenë si një garantuese që të gjitha fondet të cilat janë në këto portale apo në këto sajte do të shfrytëzohen 100% të dobit të qytetarëve. Në fakt shqiptarët e treguan në këtë ditë vështire që vazhdojnë të kenë brenda tyre ndjesinë e të qenurit një komunitet i fortë që gjendet gjithmonë për të afërmin, për bashkëjetuesin në kuptimin e komunitetit, po qoftë edhe për shqiptarët të cilët kanë emigruar në vite të qenit pranë në vendet e tyre në ditë vështira. Nëse shikojmë me kujdes ato që është duke ndodhur sa i takon fondit për rindërtim, pra atyre të ardhurave që do të shërbejnë për të ndërtuar dhe me informacionet që kemi ne deri tani mund bëhet fjalë për mbi 10.000 familje që kanë nevojë për strehim. Po ta shikojmë me vëmendje fondin, aty ka vetëm të ardhura nga biznese, të ardhura nga po them dashamirës, nga artistë, të ardhura nga vende të tjera që sa do shumë apo pak, qoftë edhe shumë që alokoi dje Komisioni Europian. Por, po ta shohësh me vëmendje, nuk ka aty asnjë të dhënë se sa është fondi i përcaktuar ose fondi që mund të gjenerohet nga buxheti i shtetit për këtë situatë të vështirë. Buxheti i 2020-s? Prej buxhetit 2020-s? As nga 2020-a, as nga, ju duhet ta dini, edhe shqiptarët duhet ta dinë se çdo shtet kur ndërton buxhetin e tij, ka një fond rezervë i cili parashikohet për situata kritike, emergjente dhe në rast se viti përfundon pa probleme, ato rialokohen ose kalojnë për vitin tjetër. A e ka Shqipëria një fond rezervë? Në informacionet që ne kemi, ky fond rezervë është prekur dhe sot nuk ka buxheti shtetit as të ardhurë rezervë, as të ardhurë që mund t'i gjeneroj duke lëshuar, pra duke mbledhur nga hapësirat e tjera, përvecse nga PPP-t edhe nga koncesionet të cilat publikisht Edi Rama ka thënë se nuk do t'i prek, besoj e keni edhe ju atë video. Pra, shqiptarët u treguan solidar, vendet miket tona të solidarizuan me ne, dhuruan bizneset po ashtu, si pas mundësive gjithse cilit, po qeveria ku është në të situatë? Në konversimin tuaj, anullimi i koncesioneve do të ishte një zgjidhje për përbërimin në këtë dyshim që do të ishte një zgjidhje, sepse këtu nuk bëhet fjalë për shërbime që marrin qytetarët, këtu bëhet fjalë për para të pastra që shkojnë në xhepat e atyre pak pronarëve që punojnë me Edi Ramën. Janë 2 apo 3 projekte rrugësh, të cilat ende nuk kanë nisur, por për të cilat është përcaktuar një buxhet, rrugë të cilat nuk kanë asnjë studim fizibiliteti edhe se sa mund të jenë në funksion qytetarëve, po edhe nëse ka një të tillë për sa kohë nuk kanë qenë këto rrugë deri tani, mund të marrë edhe pak më tepër kohë, duke konsideruar se janë mbi 10.000 familje që rrezikojnë të ngelen në qiell të hapur, apo të mos flasim pasaj për koncesionet edhe PPP-t, për cilat ne kemi folur në mënyrë të vazhdueshme, që janë në vetvete skemat
të rënda korruptive. Duhet kuptojmë që kjo situatë nuk përballohet as me 30 milion euro që mund të vinë nga po themi shtete partnere, duke supozuar që 15 milion shit të Bashkimit Evropian do të shtohet edhe një fond tjetër në vazhdim, as nga 5 apo 10 milion euro që mblidhet nga dashamirësia e shqiptarëve dhe akoma më keq, duke marrë me detyrim rrogat e shqiptarëve të tjerë që duke marrë parasysh që është edhe fund viti, që mund të jenë krye familjar, që mund të jenë të vetmit punësuarët në shtëpitë tyre, që mund të jenë në kushte të rënda, qoftë ekonomike, qoftë me probleme shëndetësore dhe s'mund të heqësh atyre të ardhurat me cilat ata mbjetojnë, sepse buxheti i shtetit është grop. Kujtojmë që përpara se të ndodhte kjo situatë, ne kemi thënë se për vitin e ardhshëm rrezikohet që të mos ketë mjaftueshëm të ardhurat për paga edhe për pensione, imagjinoni për të përballuar këtë situatë. Ndaj duhet lënë fjala, duhet lënë këto, nuk ç'është kjo. Jam realisht të them këtë, jam ndjer shumë keq, un kam qenë pranë shumë banorëve që kanë pasur probleme këtë ditë dhe jam ndjer shumë keq kur kryeministri merr në një truest ul disa figura shumë të respektuara për shqiptarët që kanë treguar se ndihmojnë edhe se me fondacionet e tyre shërbejnë për të përfituar nga imazhi i tyre i mirë duke bërë aty llafe pa vlerë, duke mos thënë asnjë gjë që intereson qytetarëve dhe kjo gjë të zgjat. Do të ketë opozita një lloj programi tjetër se si do të vijojë pra kjo situatë apo ju thjesht do të monitoroni edhe në rast se mendoni se do të ketë probleme do të denonconi. Ne kemi ka një lloj aksioni çfarë do të kemi qenë vazhdimisht duke monitoruar, jo vetëm dëmet konkrete në teren, por në të njëjtën kohë edhe mënyrën se si qeveria edhe shteti po e menaxhon këtë situatë. Nga ana tjetër disa propozime konkrete ne kemi bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe nuk ka fare nevojë në këtë situatë se s'ka kohë të ulesh në truez. Në këtë situatë duhet të veprohet shpejt edhe çdo gjë që vlen edhe është arsyeshme duhet që të vihet në zbatim. Nga ana tjetër pa dyshim që ne kemi qenë vetë në teren edhe me gjithë mundësit tona duke dalë ndoshta edhe për te duke kërkuar më shumë edhe nga struktura tona jemi gjendur pranë atyre familjeve, por pa dyshim kjo nuk e zgjidh situatën. Në të njëjtën kohë ne po ashtu kemi qenë në diskutim me partnerët tan, ne si Lëvizje Socialiste për Integrim për shembull 24 orë të fundit kemi qenë në takime me eurodeputet, me anëtarët të komisioneve për të rritur angazhimin e tyre monetar në kundrejt Shqipërisë, jo vetëm si Bashkim Evropian, po edhe shtete, pasi janë mjaft shtete të Bashkimit Evropian që ende nuk kanë, po themi nuk kanë dhënë një kontribut për atë që ndodhi këtu tek ne, por padyshim që përgjegjësinë kryesore për këtë situatë nga kontaktet që ju keni parë në teren, po edhe nga ajo që ju keni konstatuar, ka një zonë që konsiderohet më problematike sot apo janë pothuajse të gjitha në të njëjtin nivel? Janë disa zona që janë shumë problematike, padyshim qarku i Durrësit i gjithë është problematik, nuk është vetëm qyteti. Qyteti krijon problem të madh pasi një pjesë e godinave të dëmtuara strehojnë ndoshta qindra familje dhe prandaj bëhet fjalë për një numër shumë të madh njerëzish, po është i gjithë qarku i gjithë qarku i Durrësit duke përfshikruar fushkrujen, ishmi ka pasur shumë dëmtime, janë pothuajse të gjithë e gjithë zona, e gjithë qarku, e gjithë zona, sidomos zona rurale ka pasur dëmtime jashtëzakonisht të mëdha. Është qarku i Lezhës gjithashtu, ju keni parë edhe i keni transmetuar problemet edhe të Laçit edhe të Mamurasit, është nga ana tjetër po ashtu Thumana që ka qenë në sytët të gjithë shqiptarëve, po në të njëjtën kohë mjaft probleme janë shfaqur edhe në Tiranë, është Vora, janë disa fshatra të Tiranës, në të njëjtën ish komuna po ashtu, po në të njëjtën kohë është zona e kombinatit ku qytetarët janë përjashtë. Pra, sidomos në këto tre qarqe, por mbi gjitha qarku i Durrësit, zonat rurale, sidomos kanë shfaqur probleme jashtëzakonisht. Dhe meqenëse të kam në studio jashtë Hermetit, po ndoshta ka një lloj lidhje edhe me vullnetarizmin, sepse ditën e dijshme ka qenë dita ndërkombëtare vullnetarizmit dhe ju jeni një nga ato deputetët që jeni investuar shumë që ne të kishim një ligj për vullnetarizmin që mungonte në fakt në Shqipëri. Ne ditën e dijshme kemi pasur në studio edhe dy vajza të cilat ishin pjesë e një organizate që mbështeten nga Bashkimi Evropian për vullnetarizmin dhe kur i pyeta për ligjin e vullnetarizmit tan e njihnin pak dhe implementohej pothuajse fare, gati nuk implementohej. Çfarë ndodh? Pse nuk implementohen edhe ligjet të cilat? Së pari
ne kemi pasur këtë diskutim të vazhdueshëm, se mos në ligjin fakt do duhet të ishte implementuar që 3 apo 6 muaj mbas hyrjes në fuqi të botimit të fletore zyrtare, që do të thotë që në vitin 2016 do duhet të ishte funksional. Kemi pasur shumë diskutime me qeverinë, me ministrinë, në fakt nuk ishte një ligj që as që kërkonte ndonjë buxhet jashtëzakonisht shumë të madh, përkundrazi me pak shumë pak të ardhurat mund bëhej një punë shumë e madhe. Nevoja e asaj pune u ndje shumë këto ditë, kur pavarësisht se njerëzit dëshironin shumë që të ndihmonin, mbi gjitha kanë qenë mira vajza djem të rinj që kanë qenë shumë të dhënë për të shërbyer, nuk kanë ditur se si dhe nuk kanë ditur se ku, pasi nuk ka pasur mjaftueshëm kapacitete për t'i trajnuar apo për t'i orientuar se ku duhet t'i jepni kontributin dhe si mund të ndihmonin. Dhe unë personalisht mendoj që është një dashakësi nga ana e ministrisë, nga ana e qeverisë, një nga këto xhelozitë që i shoqërojnë gjithmonë shqiptarët kur bëhen punë të mira, nuk duhet ta çojmë për tek të sepse kështu japim vlerë këtij merit atij e kështu me radhë. Nga ana tjetër pa aftësi shumë e madhe për të vënë ligjin zbatim sepse kjo nuk është vetëm ligj që nuk është zbatuar dhe në të njëjtën kohë madje un kam qenë shumë hapur disa herë me përfaqësues të ministrisë edhe në kohën kur ne ishim në parlament, kam thënë se nëse ligji ka nevojë të sërish për rishikim, nuk ka absolutisht asnjë problem sepse ky është një ligj që synon që të sjellë të shfaq po them një anë të mirë tek sidomos tek brezat e rinj, ndër nga ana tjetër të ofrojë atyre një mundësi për të shërbyer, për të qenë pjesë e komunitetit, për të marrë një lloj eksperiencë pse jo për të qenë lidhur me institucione e kështu me radhë. Ndaj kemi qenë shumë të hapur për ta riparë në çdo moment nëse kishte diçka që pengonte atë të ishte i zbatueshëm, por unë gjykoj që janë dy arsyet kryesore, paaftësia dhe dashakësia. Dhe fatkeqësia është që pavarësisht se ka ligje të tëra që flen, që synojnë dhe prekin kryesisht moshat e reja për t'i bërë ata më të aftë edhe më të integruar, vazhdojmë me ligje të reja komplet pasencë, siç ishte për shkakun ligji i rinis, që shtojmë aty pilar të tërë me ligje që askush nuk i zbaton edhe nuk i vënë në jetë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Bashkë do ndahemi këtu për t'u takuar të hënën në 7:05, por ndërkohë është Shenkuela së bashku me Krenarin me të ftuarin e tyre edhe për ditën e sotme, të cilët do të gatuohen në rubrikën pa recetë. Bashkë ndahemi këtu, miropafshim.